Po flasim për mishin. Mishi, çfarë është mishi? Okej. Veprat mishit janë çfarë? Janë në këtë rast çfarë? Tradhtia bashkëtorë, në këtë rast prostitucioni, që themi kurvëria, pastërtia, shturja, idhujtaria, magjia, urrejtje, grindje, xhelozitë, shpërtimit e zemërimit, ambicet egoiste, mos marrveshjet, heresitë, ligjit i është hequr, kjo është heresia më e madhe, që ndodh sot, inate, zilitë, dehjet, për të cilat po ju them apostulli thotë, për të cilat po ju them që më përpara, ashtu siç ju thash edhe në të kaluarën, se ata që bëjnë të tilla gjëra nuk do të trashëgojnë mbretërinë e Elohim. Çfarë do të thotë? Ja po e vëmë në një ngjyrë. Ja si bëm interpretimin. Vetëm me 2 vargje, ka plot vargje të tjera mbështetje vëlla motër. Vetëm thjesht po marrim 2 vargje. Do të shikosh ngjyrat, më ndiq në këtë rast do të shikosh interpretimin e komplet ecjes tonë, Romakëve 8, 6 deri në 8 vargjet. Vetëm këto 3 vargjet këtu përcaktojnë jetën e një besimtari, plotësisht nga zanafilla deri në zbulesa. Çfarë ndodhi në zanafillën? Ndodhi çfarë? Rënia, që masandaj çovi në atë person ta çonte në vdekjen në liçenin e zjarrit. Por ati vendosi masandaj diçka gjatë rrugës, siç e dimë, na solli Mesian Jeshua. Tani, sepse mendja u kontrolluar nga mishi, cila mendja u kontrolluar nga mishi? Ishte në kopshtin e Edenit. Eva u kontrollua nga mendja e saj, nga mishi i saj, e pa që ai fruti në pema ishte i mirë, e pa me syrin e saj të mishit. Ati kishte thënë disa gjëra çfarë neve duhet të, ata fillimisht duhet të bënin, apo jo? E shikon që ajo gjë që na duket e mirë ne sot në jetën tonë nuk përben ecjen në këtë rast dhe nuk përben autoritetin e shkrimit. Kur ati thotë zbatoni urdhrimet e mia, kur Mesia vetë na tha, dhe mund ta riprekim pak, do kalojmë prapë atje. Kur Mesia vetë në këtë rast foli dhe dha përgjigjen që si ai person mund të kishte jetën e përjetshme, që të mos shkonte në liçenin e zjarrit, çfarë tha? Nëse duhet të hysh në jetë, çfarë do të bënte ai person? Duhet të zbatonte urdhrimet e Atit. Dhe masandaj elenkovi ai personi, por jo sepse elenkovi ai personi, po e zbatonte. O të gjitha këto gjëra i kanë zbatuar që në rini, vërtet, por kishte disa gjëra të tjera që në këtë rast kishin zënë zemrën e tij, zemra e tij, në këtë rast ishte ndaj diçka tjetër dhe nuk ishin urdhrimet e Atit. U trishtua sepse kishte hyrë fryma e Mamonit, kishte pasuri të madhe dhe ai person jo se po praktikonte urdhrimet e Atit. Një person mund t'i bëjë nga ana rituale, po zemra ku është me Atin? Vërtet, zemra jonë ndaj Atit, dashuria e vërtetë që shprehet me anë të besimit, me anë të zbatimit të urdhrimeve të Atit. Ky person po deklaronte se ishte fetar përpara njerëzve. Por realisht çfarë po bente? Kishte zemra e tij ishte ndjekur ndaj pasurisë. Ndaj sot mundohesh me një vëlla një motër që të dishipullizosh dhe që të marrë jetën e përjetshme. Ne shikojmë në këtë rast anën materiale gjithmonë më përpara. Vinë në këtë rast të afrohen në miqësinë tonë vetëm sepse duam të marrim diçka nga ana materiale. Vërtet, ato gjëra do vinë, do t'i jepet. Por nuk jemi në miqësi, nuk jemi për vite, largohemi sepse po praktikojmë urdhrimet, masandaj duam gjëra materiale, më përpara. Ti mundohesh në këtë rast të nxjerr zemrën dhe e gris zemrën përpara tyre me deklaruar fjalë, duke instruktuar, duke mësuar, duke